Shtëpia këtë dëshpëruar është komedia e radhës që do të vi për publikun Elbasanas me aktorët e njohur, Gentian Zenelaj, Artan Imami dhe Indrit Çobani. Bëhet fjalë për një komedi romantike mbi burrin modern, e cila vjen me regji nga Artan Imami, një nga emrat e vlerësuar të skenës sonë teatrore në aktivitetin e tij artistik. Po të bëjmë si të bëjmë? Si të bëjmë, si të bëjmë? Të bëjmë si të bësh? Qa kurve që nga këshu që vetë përë? Si së nësohë njërë shpjetë? Tre personazhet me karakter dhe personalitete të ndryshme trajtojnë dhe flasin mbi të gjitha temat e marrëdhënieve njerëzore në çift, si tradhtia, ndarja, psikologjia femërore dhe ajo mashkullore, paragjykimet mbi dashurinë, seksin, martesën, maskilizmin, misogjinin e të tjerë. Komedia vjen për publikun Elbasanas në datat 4 dhe 5 mars në orën 18 në Teatrin Skampa.